Vaksinimi të Bagetive për mbrojtje nga sëmundja e brucelozës në qarkun e Shkodrës ja parapri me trajnimin e 18 veterinerëve nga shërbimi veterinar. Dritori këti shërbimi, Mark Preqi, tha se është i rëndësishëm ky vaksinim, si për mbrojtjen e kafshëve ashtu edhe të qytetarëve. Do vaksinojmë vetëm kafshët e imta, brezi i ri i kafshëve të imta ose më sakt të gjithë kafshët e re që fermerët mendojnë t'i mbajnë për marr ose për ripërtritjen e tufës. Ky vaksim ka për qëllim mbrojtjen e shtetit kafshëve dhe të njerëzve, me sens se bruceloza është një sëmundje shumë e rrezikshme më shumë për njerëzit, natyrisht edhe si jep dëmtime të mëdha ekonomike edhe në kafshë. Vaksinimi kryet falas dhe veterinere do të shkojnë pranë tufave të çdo fermeri në fshatra, me qëllim që brenda 2 muajsh të ketë përfunduar në të gjithë qarkun. I ftoj fermerët që të bashkëpunojnë me veterinerët e shërbimit, me qëllim që të mos pritet asnjë kafshë pa u vaksinuar. A ka fat ky proces? Ky është një vaksinim që është në proces, domethënë fillon tashti edhe mund të zgjas një 2 muaj në nivel qarkut. Me qenë se mendohet se tash përsëri do të angazhojnë mjek veterinar shërbimit, domethënë edhe këtë fazën e dytë pse më pas thjesht bë thirrje nga mëna ministrisë. Edhe ata do të kanë një proces për një fjalë monitorimi ose proces provimi, pastaj do të përsëron. Por detyria rajonale e shërbimit veterinar dhe mbrojtjes së bimëve të Çarkut Shkodrës ka gjitha kapacitetet si nga pikpamje teknike, ashtu edhe nga baza materiale për ta kryer këtë proces më së mirit. Preqi sqaroi se vaksinimi Bagetive bëhet mbi bazën e një strategjie disa vjeçare që ka përgatitur Ministria e Bujqësisë për strategjinë e shrënjosjes së brucelozës në vendin tonë. Në qarkun e Shkodrës janë 33.000 fermer, tufat e të cilëve përfshihen në këtë proces, sipas fazave që janë përcaktuar në strategjinë e mbrojtjes nga bruceloza.